Për nder të muaj të bekuar të Ramazanit, PIS TV do t'ju shoqëroj me program të pasur dhe emisione të shumta. Shijoni pas ditën me freskin më të mirë, duke lexuar e dëgjuar Kur'an për mes emisionit Lexojmë së bashku. Që të lidhen më shumë me librin e Allahut në këtë muaj në të cilin zbriti fjala e Allahut. Dritarja e agjëruesit vjen drejt për drejt çdo ditë për t'u dhënë përgjigje pyetjeve tuaja. Ja ku takohemi dhe sot drejt për drejt në këtë edicion të radhës. Allahu xhela ala e dhën një veprim, një punë e cila është në formë të vazhdueshme. Ramazani është muaj i Kur'anit. Çdo ditë vjen emisioni Kuizi i diturisë. Dhe ju keni dhënë përgjigje të saktë. Çdo natë ju prezantojmë emisionin Mesazhe Iftari. Po flasim për njerëz që kanë mbartur mesazhin më të saktë. Modeli më i mirë, më i lartë, në mënyrë që të bëheni të devatshëm. Harta e udhëtimit, sjell tematika për njohjen e njerëzit dhe sjelljen e tij me krijuesin dhe njerëzit. Përmendja e Zotit le të jetë në çdo moment në jetën tonë. Besimi është si domosdoshëm për secilin njeri. Mëshironi çfarë ka në tokë, ty mëshiroj ai që është lart. PIS TV, ekrani juaj në Ramazan.